I pori kene u, unë e kumë kishë lukë, në e jakë kumë nënë e jetin atinë. Se më më karom një, se na me bagjera kini pas në e shërubat. Po? Me bagjera. Me bagjera? Me bagjera se në ushe, së në oshë në rralak. Me sota, për të në oshë a një gjujtë eqë. E maj njëri së të rralakë në konë, një. Gjalli më ka qëllu i poshtë. Se? Sione. Gjusë më ka një gjalli mamë. Këj dyjtë jo. Po. Aj. Kur shkabi sënë e ka zonë, a me zonë shkabi ato kore qitë. Po. E mos nuk e di kumë të taj. Ta shku në kumëndu, a u këthi më a u këtu fi të di. A zdinë kur gjë për ta? Ja. Luft e di që ka shku. Po. Ma shë të në nërë nuk e di. Asë të lejmë rukë kërë, asë u këtë? Ja, ja. Në kërën. A në pokëzoj. Po. Në mavi. I ka pasën. Në pesë një gjashtë shokë i ka pasë ali të klakinë. Po. A ta fejë. Ma e jërën, a e shë e jërën, ta të tonë. Po, a? Ha, jërën një shokë. Dhe unë e kur, a u bi, tha, o bom, tha, po shuë u shtonë. Gjallem, tërbi i ka tisha me mresh. E vlu në dushkin, dushkin në thonë i bjen tukë, i bindi e rrinë komë. Me s'ka përse për bro. Qashtu ka punu gjodi. Dhe unë, edhe kumë njëftu, edhe desertari më konë. Këmë komandu, më dëlejnë në tamë. Mirë. Bëqë. Ta është të përgjën ma shpirë. Po. Ma shpirë. A e mërzi për djallë në herë? Më mërzi, ka shku për vendë. Ta më mërzi, ka shku për me shliru vlasminjen. Po, për kejtë. Po. Dhe së përto. Qëka të ishin shukët për të? Shukët? Ma se... Se kam po shukët ishë. Erë o konë erë. Ka jypë tha... Se u shku në erë, kanë liftu këtu... Në përstinë i të në Shërbi. Po. Se në ka... Ka liftu konë... Bërënitë ka për... Me dhe mjasharin kështë pasë liftu... Ja kështë do në dorë. A dhe i me ati? Ha. E kësa një në qo... Dhe, unë dhe prej lukët atë asohë.